Të kërcejmë. Do kërcejmë apo të këndojmë? Mariana, si po të duket të qëndrimi në ishullin e Valerë Kruzos? Valerë po të duket shumë bukur, fakt, diqja për të ngrënë. Në fakt edhe unë se shikoj, më është bërë parë kupet sepse kam ngrënë shumë pak të për ju. Vetëm ato makaronat, po na kanë ngelë pak makarona për të ngrënë bashkë unë e ti. Okay. Pra makaronat i kemi gati. Por do më duhet të ndezim zjarë e të marrë ca shkarpa. Edhe të bëjmë atë peshkun. Edhe peshkun, po do me peshkun do e kap me një me kalamin tim që e kam gjetë, e kam bërë super special. Po, peshkun zjarë e ti kam zjarë e peshkun dhe. Po, shumë bukur është ajo. Është për e kështu. Ja Marianita Mazbonita. Me këtë kam kapur peshkun unë. Ja si kam improvizuar. Me këtë grepi kështu. Se këtu vetëm tel, vetëm fije, edhe vetëm këtë shkopin se s'kemi asgjë tjetër. Hajde ai vi mirë bashkë. Hajde, hedhim këtu. Po. Se fakt duhet të hedhim atje anë nga shkëmbi, po. E disa peshq ka pas sa fikë. Sa ngjyra të bukura ka Marianit. Do ta hedhësh tek sa të kapë këtu më dorë. E çu. 1 2 3. Shojmë apo na vjen në një atje. Po primi si mbet. Prit. Mikrofoni Marianita, se më duke se sikur se ke vendosu. Karën top, aha. Po. 1, 2, 3. Gjeja kam gap një tip levreku, levreku ishte i vogël. Po më doli vogël, hënga më knaqa. Sot se di se qfarë. Prit. Po më se lëvizë shumë. 1, 2, 3. A du t'ashe mos e lëvizë? Ja, du t'presim, dhe sa t'afrohet me i peshka tje. 1, 2 mu afrohen dje, po veç një mërën ngrët. U, po vjen një, po vjen! Ku mëre? U, po, me të mamë! Ua, që fati! Marianita, a do... A të shkoj, peshkoj unë pak atje se atje ka më shumë. Atje të bregu, ndërkohë që ti po më pret këtu, sa të marrë dhe shkarpat për të njëz një zjarë. E, ti ku! Po pëse e leo pake? Po e kise kisha këtë kokën të ti, pra ndaj se kisha menjen. Po, a po këtu në breg është pak më fështirë, Marianita? Po, ku do shkoj të kapë? Do shkoj të kapë atje ku është në ato shkëmbin të mlej. Okej. Dhe po si edhe pak shkarpa. Që të mezim edhe një zjarë, se duke pjekur një zjarë, kemi ato pajisjet aty. Dhe makaratë, okej. Po, ndërkohë, po më pretim mua. Po të le pak vetëm, në shëqërinë e ishullit. Mos u vono Valerë, në qopë, se më vono e shtije dhe za unë. Love you, Marianita! Love you too, Valeria! Je ma mira!